Kuvendi i gjithë Serbi cila mblodhi Serbet nga Serbia, Republika Serbe, Mali i Zi, Kosova dhe Macedonia e Veriut, ishte një ngjarje që promovon nacionalizmin dhe politikat tashmë të njohura të viteve 90-ta. Për analistin politik Dušan Janić, bëhet fjalë për promovimin e botës serbe e cila e qon Serbin në izolim. Kjo është një çështje serioze. Ideologjia është etno-nacionaliste. Kjo është rruga drejt izolimit e cila shpejt do të përballet me një përgjigje ndërkombëtare dhe një bojkot rajonal. Duke shkuar drejt izolimit ndërkombëtar, si partner të Serbisë do të mbeten vetëm ata që votuan kundër rezolutës për Srebrenicën, si Kina, Irani dhe Rusia, regjimit autoritare. Kjo do të na izolojë nga bota, nga një Evropë demokratike dhe një botë në të cilën fjalën kryesore ka grupi i Kuintit, jo Rusia. Në seancën e përbashkët të qeverisë së Serbisë dhe Republikës Serbe u miratua deklarata për mbrojtjen e të drejtave kombëtare dhe politike dhe të ardhmës së përbashkët të popullit serb. Sipas analistëve, strategjia e grumbullimit të serbëve nën idenë e një bote serbe paraqet një rrezik serioz për të ardhmën e Serbisë dhe rajonit. To može da bude opasno, bez obzira što to deluje ljudima ludač. Mund të duket e çmendur në një mënyrë, por në një tjetër është rrezikshme. Promovimi i botës serbe dhe nacionalizmi që e shoqëron idenë serbomadhe është sikur të mos kemi përjetuar asgjë në këto 30 vjet të fundit, sikur të mos kishim përvojën që e kemi paguar, si ne ashtu edhe të gjithë rreth nesh. Një pjesë e partive opozitare pro-evropiane ka kritikuar Beogradin zyrtar për abuzimin e serbëve në rajon, duke e përdorur jo si urë për marrëdhënie më të mira, por për destabilizimin. Siç vlerësohet, tubimi gjithë sërb ishte më shumë abuzimi i ndjenjave kombëtare për qëllime politike.